nga policia direkt. Po, dia i kam videon. E kemi na disponim videon që kanë shtyp njerëzit tonë ty nxjerr për jashtë më dhon. Sepse ne doshim na marr ne na çu për Tiranë. Jo që doshim ne, jo që jemi kriminela. Po ndoshim na marr ne na çu na mjeku. Ata merrshin ambulancën, nuk vitë ambulanca. E ambulanca 100 metra me postë policisë. Thonë që presionet e administratorit gurores kanë nisur para se ndodhte ngjarja. Para se ndodhte ngjarja. Atëherë kanë ndodhur çdo shkallë. Turri që na bën ne këtë. Sa ne disponojmë edhe video kur antarët të fisit Maja kanë protestuar në komisariatin e policisë së Fushkruajt, do ta bëjmë publike pak më vonë videon, dhe policia nuk i ka dhënë të drejtë, madje i ka bërë presion këtyre personave, antarëve të fisit Maja, të largohen dhe të mos protestojnë për guroren në Borizan. Gjithashtu pranë meje kam edhe vëllain tjetër të Jashar Maja, zotin Murat Maja. Zotin Murat, përshëndetje. Përshëndetje. Ditë më parë, policia vendosi të blokoj bashkë me AKBN-n, të blokoj punimet në gurore, por ende nuk është vendosur përfundimisht mbyllja e gurores. Cili është mendimi juaj dhe qëfar kërkoni nga shteti shqiptar? Parë në televizor se kanë bloku guroret, por unë kërkoj nga shteti shqiptar që të merren masat jo transferime, por ai shef që më ka bëhë presion aty, ai të njëket penalisht. Se kam vajt ke policia, mi ka kërku me vidje, ja kam dhanë me vidje, ku janë ato, ku janë. Pa u bo kjo rrezik që u bon. Vinë të Flet Karaj me makinë para policisë, se të njoft një qunë aty edhe t'i bëj presion se largovë ti vinin vërdal aty, ne ishim para policisë. Ne kemi protestu para policisë, në thirëshin një ka një mërëna, mos u fut ke gurorja, se do arrestoj, se ju arrestoj. Për qëfar në arreston të ne? Qëfar ishim ne? Se kërkonim një drejtë tonën, se kërkonim që mos u bën të kjo që u bë. Për çfarë arsye? Kur Flet Karaj ka dalë në një medje duke fol që unë kam punësu fshatin Borizane. Në ato foto, shteti që i kanë nxjerrë në televizor Fredi, do të me mori mu dhe Flet Karaj edhe të më thotë mu, ky është nga fshati jotë. Në ato foto, të më thotë, ky është fshati jotë. Pra nuk ka asnjë banor të fshatit punësuar? Asnjë banor aty, asnjë banor. Ky është punëtori im që e kam marrë sepse kam punësu të lagjës. I ka të gjithë nga Fushkruaja. Të gjithë nga Fushkruaja. Merdi shumë keqë, por unë nga Fredi nuk kam pritë mirë dhe sa më ka shemë shpine më ka ravlajnë e qënë e gjagjajt. Nuk prest mirëna për e ti. Por Fredi do t'i vej gishtin, edhe shteti do t'a theri Fredin, edhe ti thot, hajde këtu, ti si e ke dhënë këtë nërvist, hajde këtu Murat, si ke dhënë këtë nërvist, vej gishtin se ky është Borizan Lujim. Edhe unë, në nëse Fredi kanë zirë Borizan Li aty, kanë zirë Borizan Li Fredi aty, për vetëm ati që unë i që e kalonë, punën, se ka ndodhë ke gjo, unë do të mburgosi shteti, se i binë qafë ati. Janë gjithë ato, ata kanë qenë punojësit kamionave, sheferat e kamionave, edhe minatorët e vetë, specialistat të Fredit, jo të fshatit. Fredi nuk ka punësua si njëri në fshat. Zoti Jashar, cilë është apeli juaj i fundit për shtetin shqiptar deri në këto momente?